Hasan Lika që prej ditës së sotme nuk do jetë më trener i vllaznisë. Treneri i njohur ka arritur një marrëveshje me drejtuesit e klubit për ndërprerje kontratën që ka pasur me ta. Arsyeja është se pas pak ditësh ai do udhëtoj drejt Shteteve Bashkuara të Amerikës për të vendosur bashkë me familjen e tij. Klubi Vllaznia, duke parë se objektivi i skuadrës thuajse është arritur, e ka lënë të lirë trenerin. Ndërkohë që Lika para ditën e sotme ka zhvilluar edhe seancën e fundit stërvitorin në kryet kuqe bluve dhe në fund të saj është përshëndetur me gjithë pjesëtarët e skuadrës. Largimin e trenerit e ka bërë zyrtar edhe vet klubi Shkodran përmes një komunikate për shtyp ku thua se klubi i futbollit Vllaznia bën të ditur se që nga dita sot Hasan Lika nuk do jetë më trajneri i ekipit të parë. Me kërkesën e vetë trajnerit, kontrata dy palësh është ndërprerë për arsye që zoti Lika bashkë me familjen e tij pas pak ditësh do udhëtoi drejt Shteteve Bashkuara të Amerikës për të jetuar atje tashmë. Në këtë mënyrë klubi i futbollit Vllaznia, duke parë acurinë e mirë të skuadrës, e cila ka hedhur një hap të rëndësishëm drejt arritjes së objektivit, vendosi që të mos e pengojë për të ardhmen e tij. Klubi i futbollit Vllaznia e falenderon Hasan Likën për kontributin e tij në krye të skuadrës gjatë kësaj periudhe, duke marrë parasysh momentin e vështirë kur e mori drejtimin e saj. Megjithatë, fal punës së tij dhe të futbollistëve, ekipi tashmë është shumë pranë arritjes së objektivit, daljes në Superligë. Brenda një periudhe shumë të shkurtër, klubi i futbollit Vllaznia do bëjë publik edhe emrin e trajnerit të ri që do angazhohet për drejtimin e skuadrës së parë deri në fund sezonit.